ship the art with the yarn. Skehen mas mas bugareve, skehen mas bamisi, sa se va, një mëshni një valit. Unë për 5.000 euro, këm gjerë pa përru kamën e shpatën. Unë e shikoj që keni 3.000. Si a keni bërë gjasaj kohë për t'i ushqyer, sepse fatkeqësisht e shikoj që vuani edhe nga Parkinsoni. Buj, po ashtu me vërtet, doktori më ka thënë Parkinson, smunje e pashërushme. Bërë që këne, bërë që ne, bërë që kush shopës dijona e informaci, jam majtë. Buka me kursim, dhe zë me kursim. Se da ime, onis, tërës, e tërës e të umaru. Shala zëti, i ka durë të gjona, e një më këtë familja, një. Po dëshira ime e të kur të rritëm, bëhem doktoresh. Tavani është duke rëndëm, atë janë lakështirë që ka posuethe e gjdo muj, në smurëm ishkëm një spital, kërkojmë nga ju, në bëni një shtëpin që ose është e mundur. Unë, edhe pse janë kursët e këqia, unë përsëri vazhdoj të kom gullë që duhet vazhdoj një jetë tja dalë ma, edhe pse me këto kursët që jam. Po kemi se shiu bimrejna, vdora bimrejna. E në, këtu mësajmë, këtu hajmë, këtu pim, këtu i bëjmë gjitha. Cila është dëshira jote më e madhe? Kem shtëpi. Cili është ushqimi jote i preferuar që do doje ta kishe tani për drekë? Pilaf makarona. S'ke ngrënë asnjëherë pilaf makarona? S'ka bërë mami asnjëherë për drekë ose për darkë?